Virgjë Resha. Ky do t'jetë një muaj i rëndësishëm për ata që do të nisin një projekt të ri, profesional apo personal, të bazuar në marrëveshjet që kanë bërë gjatë qershorit të Gorikut. Shtatori do të ndjejë nevojë për të bërë një zgjedhje drastike, madje dhe të mbastisni rrugën që keni ndjekur deri tani. Ndoshta do të nisni një punë që s'e keni bërë kurrë më parë. Me aftësitë tuaja personale do të arrini lart. Yjet i favorizojnë shumë shitblerjet, madje edhe çështjet ligjore që do të lidhen si jo më mirë. Kjo do të jetë një periudhë e shkëlqyer për investime të reja. Keni besim tek aftësitë tuaja. Për shkak të karrierës, gjatë pranverës do të keni probleme të vogla në aspektin sentimental, por nuk është problem. Mund t'i bëni dhurat vetes dhe t'i blini një makinë të re apo të ndryshoni diçka në mobilimin e shtëpisë. Kjo do të jetë një periudhë e shkëlqyer që do të ndiheni më të fortë se kurrë dhe do të keni parasysh se sa më shumë të punoni, aq më stresuar do të ndiheni. Por, duhet t'i respektoni më shumë vlerat e vetes.